Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës I lëndës së matematikës. Për ju do të lexoj lëndën e matematikës klasës 7 dhe një sjellje mësimore që sot do të prezantoj për ju është barazimet ose ekuacionet lineare me një të panjohur dhe zgjidhja e tyre. Rezultatet e të nxënës për lëndë që kemi planifikuar janë: zgjidh barazimet ose ekuacionet lineare me një të panjohur me numra të plotë dhe racional. Literatura që do ta përdorni është libri matematikës bazë, klasa 7 dhe libri me detyrat të zgjidhura poshtë klasa 7. Mirë po mund të përdorni edhe librat nga botimet e vjetra. Barazimet ose ekuacionet lineare me një të panjohur në bashkësinë e numrave racional. Formula e barazisë që përmban ndryshore ose shkronja quhet barazim ose ekuacion. Kemi shënuar x minus 2 barazim me 10, 4x plus 1 barazim me 4 minus x, 2a minus 1 barazim me 3 minus a, 1 e dyta x plus 2 barazim me minus 3, pra këto janë disa barazime që I kemi shënuar, mirë po I kemi edhe një hurin nga ora paraprake. Të kujtojmë se barazimi ka anën e majtë, që rastin do kemi shënuar 3x minus 2, barazim me x plus 2 që është ana e djathtë. Këto dy anë e majtë dhe djathtë lidhen me shenjën e barazimit. Të kujtojmë se barazim linear është barazim I shkallës së parë që do të thotë se ndryshorja ka eksponentin 1, por mund edhe të mos shkruhet. X barazim me x në eksponentin ose treguesin 1. Vlera ndryshores për të cilën barazimi ose ekuacioni shëndrohet në barazim të sakt quhet zgjidhje e barazimit ose ekuacionit. Këto ishin disa njohuri të cilat I kemi nga ora paraprake, mirë po I kujtojmë para se të fillojmë detyrat me ushtrimet që I kemi planifikuar për ju. Ke marrë një shembull praktik se si ta kuptojmë se çka është barazimi dhe si vim deri te zgjidhja e barazimit. Në anën e majt të ekranit po vreni figurën që kemi. Pra kemi një enë me 3 litra dhe një enë që nuk e dim sa litra ka. Që lidhen me anën e barazimit me anën e djathtë në të cilën është një enë 5 litra. Pra, nëse ana e majt është e barabartë me anën e djathtë, atëherë praktikisht si e bëjmë zgjidhjen e detyrës ose si e gjejmë sa litra kemi në enën që është shënuar me x. Nga njohuritë paraprake, dim se të dy anëve të barazimit kemi drejt të ushtojmë ose të uzbresim numra ose ndryshore, e po ashtu kemi drejt të I shumëzojmë ose pjesëtojmë të dy anëve të barazimit me numër ose ndryshore, mirë po të ndryshueshëm nga zero. Në rastin tonë, po vrejmë në anën e majtë e kemi një n 3 litër, dhe në anën e djathtë 5. Nëse anën e djathtë e ndajmë 3 litër plus 2 litër, po e vrim, pra nga ena 5 litër kemi një anë 3 dhe 2, atëherë duke ditur se kemi të drejtë që anës së majtë dhe anës së djathtë të zbresim ose të shtojmë, në rastin tonë kemi zbritur 3 litër. Praktikisht e kemi demonstruar, pra 3 litër kemi larguar nga ana e majtë dhe 3 litër kemi larguar nga ana e djathtë. Atëherë, nëse largojmë 3 litër dhe 3 litër, vrejmë që në anën e majtë kemi x, që është e barabartë me 2 litër. Pra, x barazim me 2 është edhe zgjidhja e barazimit. Nëse dëshirojmë ta bëjmë provën, marrim x barazim me 2 litër, e zavendësojmë fillim, pra kemi 3 litër plus 2 litër që ka dalë x-i, atëherë rritet që ana e majtë I ka 5 litra, aq sa I ka edhe ana e djathtë. Edhe në anën e djathtë, po ashtu e keni një shembull, po vrejmë kemi një peshore, në anën e majtë kemi x, x dhe 4, në anën e djathtë kemi x dhe 13. Sa është vlera e ndryshores x? Anës së majtë dhe anës së djathtë I zbresim nga një x, po hekim një x, kemi shënuar. Atër, nëse largojmë një x, edhe në anën tjetër një x, atë në mbetet, anën e majtë në mbetet një x dhe numri 4, ndërsa anën e djathtë në mbetet vetëm numri 13. Tani, anës së majtë dhe të djathtë I zbresim numrin 4, po vrim 4. Atër, nëse në anën e majtë zbresim 4, në mbetet vetëm x, ndërsa në anën e djathtë 13, kur zbresim 4, në del 9. Pra, x e ka vlerën e numrit 9. Pra, ishte një demonstrim praktik se si arrim deri te zgjidhja e barazimeve ose ekuacioneve. Shembulli 1, të zgjidhet ekuacione. 3x plus 2 barazim me 20. Nëse vreni në anën e djathtë të ekranit, keni të përshuar veprimin që e bëjmë, prandaj është mirë se ta lexoni. Të dy anëve të ekuacionit u zbresim numrin 2. Kemi zbritur, në rastin tonë kemi me ngjyrë të kuqe. 3x përshuat, 2 minus 2, 0, 20 minus 2, 18,
Të kujtojmë që numri që lidhet me x, atër ekziston një shenjë shumë zimestyre, 3 herë x, prandaj na morën veprim të kundër, i pjesëtojmë me 3, dhe derë zgjidhja x barazhë me 18 pjesëtim për 3 është 6. Pra x barazhë me 6, quhet zgjidhje e barazimit ose ekuacionit. Shembulli 2, të zgjidhet barazimi, 3, hapim klapën x minus 2, barazimi 2x plus 1. Lirohemi nga klapat, 3 shumë zonë x, 3x, 3 shumë zonë minus 2, që është minus 6. Anë e djelë vetëm përshkruhet. Të dy anëve të barazimit, u ashtojmë numrin 6, po e vrejme në gjyrë kuqe. 3x, barazimi 6 minus 6, anullohet, 2x përshkruhet, 1 plus 6, 7. Pastaj të dy anëve të barazimit, u azbresim 2x-in, në mënyrë që anë e djelë të lirohet nga x-et, 3x minus 2x, barazime, 2x minus 2x plus 7, po vrejme në gjyrë kuqe, kemi ato që ishtojmë, ose izbresim, dhe kemi 3x minus x barazime x, 2x minus 2x 0, plus 7 vetëm përshruhet. Pra x barazime 7, quhet zgjidhje e ekuacionit ose barazimit. Shembulli 3, shembulli 3 kemi marrë një shembull ku kemi thyesa, të kujtojmë se lirimin nga thyesat e bëjmë duke shumëzuar të dy anët e barazimit me shufishin më të vogët të përbashkët ose e mruesin më të vogët të përbashkët. Për 3, 3 dhe 4, shufishi është 12. Pra shumëzojmë me 12, po e vrenim me gjyrë të kuqe, kemi theksuar. 12 thjeshtohet me 3 mbetet 4, herë 2, 8x, 12 me 3 thjeshtohet me 8, 4, 12 me 4 thjeshtohet me 3, 3 në 3, pra kemi fitu ekuacionin 8x minus 4 barazim me 3, të dy anëve të barazimit u ashtojmë numrin 4, pra kemi 8x minus 4 plus 4, barazim me 3 plus 4, 8x barazim me 3 plus 4, 7, pjestoj me 8 dhe zgjidhja është x barazim me 7 të 8-et. Shembulli 4, shembullin 4 do të apunojmë dhe do të mundohme pak të akrasojmë me shembullin 3. Cili është dalimi të shembullit 3 që punum para prakrisë dhe shembullit 4? Duhet vrejmë që të shembullit 4, kur shumëzojmë me shumëfishin me të vogët përbashkët, nga sënë të rështë 12, duhet të vrejmë që nëse 12 thjeshtohet me 3, në mbetet 4, duhet të shumë 4 dhe të hapim klapën e të shuajmë shprejnë që është mbi vitë njësore, 2x minus 3. Sepse numri 4 nuk është shumëzojmë vetëm 2x-in, mirë, po duhet të shumëzojmë 2x-in dhe minus 3x-in. Pra ndaj keni kujdes në situata kur mbi vitë thyesore keni ndryshore që lidhët me plus minus me numër, atër të shkruani hapin e dytë edhe klapën. Pra, keni thjeshtu 12 me 3 është 4 dhe në këtë hapë të shkruani prap klapën. Lirohemi nga klapa, 4 herë 2x, 8x, 4 herë minus 3, minus 12, me 6, plus 6, herë x, plus 6x, plus 6, herë minus 4, minus 24, edhe anë e djathë, lirohemi, 6, herë x, 6x, plus 6, herë minus 1, minus 6, dhe minus 3x vetëm përshkruhet. Po e vrenjë të thyesa e parë, e dytë dhe e treta, prapë kemi përdur klapat. Po e vrenjë, ndërsa në fund, nëse 12 thjeshtohet me 4, mbetë të 3, nuk kemi nevoj sepse kemi 3 herë një 3x, s'kemi nevoj të përdorim fare klapë. Pra kjo është dalimi mes detyrës para prakë dhe detyrës ose shembullit tani që jemi 4. Jemi lirur nga klapat dhe kalojmë në detyrat që vetëm i kemi punuar deri më tani. Kryejmë veprimet duke mbledhur ndryshoret, e keni të shënuar anës, pra keni kujdes 8x plus 6x është 14x. Mbledhi ndryshoret veçmas, numrat mbledhi veçmas. Minus 12, minus 24, po e vreni. Në rastin e parë 8 shoqërohet me x, nuk keni drejt ta zbritni ose ta mbledhni me një numër që nuk shoqërohet me ndryshore. Pra 8x me 6x, ndërsa vetëm numri pastërt me vetëm numrin e pastërt. Minus 12, minus 24 është minus 36. Edhe në anën e djathtë njëjtë. 6x minus 3x. 3x minus 6 vetëm përshkruhet. Tani shtojmë të dy anëve, u zbresim të dy anëve të barazimit 3x-in, 14 minus 3x, 11x, 3x minus 3x, 0, mbetet vetëm minus 6. Që të eliminojmë minus 36, atër shtojmë plus 36. Minus 36, plus 36, 0, anë e mojtë minus e djathë, minus 6, plus 36, është plus 30, dhe kemi 11x barazimit 30. Të dy anët e barazimit pjestojmë me 11, atër zgjidhja është x barazim me 30 të 11. Pra pjesa poshtë
prej këti hapit e poshtë, është parafërsisht ose është e njëtë me detyrat që I punum para prakisht. Shembulli 5 të zgjidhet ekuacioni. 3x minus 4 barazi me 2, hapim klapen 2x minus 5, mbyllim klapen minus, në klapen tjetër kemi x minus 2. Lirohemi nga klapat, në basë të regullav që I di, 3x përshkruhet, minus 4 përshkruhet, 2 herë 2x, 4x, 2 herë minus 5, minus 10, të kujtojmë, minus I para klapës I ndronë para shenjet, x e ka një plus për para që është në klap, ku lirohet nga klapa është minus. Minus I para klapë e ndronë dhe kësë shenjet të minus 2 dhe e banë plus 2. U lirohem nga klapat, tani kemi 3x minus 4, barazime 4x minus x është 3x, dhe minus 10 plus 2 është minus 8. Të dy anëve të barazimit u zbresi minus 3, atër kemi 3x minus 3x barazime minus 8 plus 4, sepse një kosisht edhe kemi shtuar plus 4, 3x minus 3x është 0x, barazime minus 8 plus 4 është minus 4. Një situatë të tilë, më herët nuk është paraqitur, prandaj nëse, gjatë zgjidhjes së detyrave, hasni një situatë të tilë, atëherë përgjigjja është që ekuacioni nuk ka zgjidhje ose është I pamundur, sepse për çfarë do vlere të x-it nëse zavendësoni, atëherë ekuacioni është I pamundur ose nuk kemi provë të saktë. Pra ana e majt nuk del e barabart me anën e djathtë, sepse nuk dim cilën vlerë të x-it ta marrim. Nuk dim a marrim minus 4, a 6, a 7, prandaj në këtë situatë ekuacioni nuk ka zgjidhje ose është I pamundur. Detyrë për ushtrime, në vazhdim e keni disa detyra të cilat do t'ju ndihmojnë gjatë ushtrimeve të cilat ju I bëni. Detyrat janë të zgjidhura, prandaj të njëjtën detyrë mund do t'a punosh në fund e krahasën me zgjidhjen që e keni në ekran dhe I gjen gabimet ose nëse është saktë punuar atëherë edhe më mirë. Suksese dhe mirupafshim në ligjratën e radhës.